Përshëndetje të ndëruar teleshikues, ju ftojnë edicionin e lajmëve këtu në televizionin Opinion. U përkujtuan 26 martirët e lagjes të Tusës të Prizrenit. U mbajt mbledhja e Komitetit për Politikë e Financa. Ecme ndryshe thotë se muri i Kalas në Prizren është shembur si pasoje dëpërtimit të lagështësisë në mbrendit e strukturës së murit. Themi zhvillimeve të ditës së sotme, kryetari i komunës së Prizrenit, profesor doktor Ramadan Muja, me bashkëpunëtorët e tij, kryesuesin e kuvendit komunal, drejtorët si dhe veteranët të luftës, familjarë të martireve, kanë bërë homazh dhe kanë vendosur lule në varrezat e martireve të lagjes Tusës të Prizrenit. Kryetari i komunës së Prizrenit, profesor doktor Ramadan Muja, kryesuesi i kuvendit Kujtim Gashi, familjarë të martirëve dhe dëshmorëve, veteranë invalidë të luftës dhe qytetarë të shumt në 16 vjetorin e vrasjes me omazhe dhe vendosje të kurorave të luleve kanë nderuar 26 martirët e masakrës së Tusuzit. Kryetari i komunës së Prizrenit, profesor doktor Ramadan Muja, tha më këtë rast se liria të cilën po e gëzojmë erdhi si rezultati i sakrificës sublime të dëshmorëve të kombit, por dhe martirëve, gjakujt e cileve njomi lirinë e Kosovës. Luftën e fundit, përveç heronjtë që kanë dhënë gjakun e tyre, dëshmorët e kombit edhe martirët kanë vendosur gurë themelin në shtetin tonë të ri, nga se edhe këta qofshin njerëz të shëndosh ose me nevoja të veçanta që kanë qenë, armiku shekullor nuk i ka kursyer, edhe këto nuk ka zgjedhur mjete për likuidimin e qenjes shqiptare, gjithashtu nuk i ka kursyer as fëmijët, as pleqt, as grat, as njerëzit normal, as ata që ishin me nevoja të veçanta. Tususi në komunën e Prizrenit, në qytetin e Prizrenit, ka dhënë maksimalen, nga se shumica e luftëtarve të lirisë në frontin e Vrinit ishin nga Tususi, nga fshatrat e Vrinit, po përveç kësaj edhe popullata civile është masakruar në mënyrën më barbare nga dora e barbarve serboslav. Me asnjë konvent ndërkombëtar nuk lejohet ushtria të merret ose të torturoj masat civile. Ushtria që prej fillimit të luftrave të njerëzimit, dhe më thanë në kohët e lashta, është marë edhe është deshë të merët ushtria me ushtri, jo me popullatë civile. Ja që ne sot, për këtë arsye, jemi këtu për të kujtuar me pietet edhe këta martirë të kombit, sepse edhe gjaku i tyre është gurë themel edhe njëherë po e them i shtetit tonë të ri, prandaj ne do të kujtojmë me pietet, si kur herojnët, si dëshmorët, gjithashtu edhe martirët e kombit, sepse ishin njerëz tanë, ishin dashamirës të lirisë, të pavarësisë, të sovranitetit të shtetit tonë. Është ky vend për ne i shenjtë ku prehen eshtrat e gjithë këtyre martirëve dhe do t'ju shërben gjeneratave të ardhshme për t'i kujtuar përpjekjet shekullore, 20 shekullore më tepër, të kombit tonë për të ekzistuar ose për të mos ekzistuar. Dhe më thanë, populli ynë ka derdhur shekuj me radhë, gjak, sidomos kjo luft e fundit ishte luft e shumë e papërshtatshme, nga se mbi 1 milion qytetarë të Republikës e Kosovës të kombit shqiptar u përzun nga trojet e veta atërore. Prandaj, ne kemi për detyrë që për çdo vjet, çdo herë edhe gjatë viteve kalendarike, të vimë, të kujtojmë, të respektojmë, të respektojmë gjakun e tyre të shtrejt dhe të inspirohemi se nga vepra
e tyre se si duhet të mbrohet atë dheu, sidomos për gjeneratat e reja, për këtë rini, për këta nxënës të shkollave të Lagjës, Tuzës, po edhe më gjerë të Republikës e Kosovës, duhet të marrin mësime se kush është armik i trojve tona, i popullit ton, dhe cilat janë synimet e tyre, edhe ç'duhet bërë, duhet të ruajmë trollin ton si sytë e ballit. Sekretari i Degës së organizatës së veteranëve të UÇK-së Isa Berisha tha se forcat militare e paramilitare ushtarake e policore serbo pas humbjeve në përballje me UÇK-n masakroi popullatën e pafajshme. Po si që qekët edhe ju, do me thonë, në kam qenë edhe dëshmitore okulari në gjarive të cila ndodhën në lagjën e Trime, përkatësisht në lagjën të Sus, të rikthesh, do me thonë, 16 vite mrapa, është një ndjenjë jashtëzakonisht e madhe dhe një emocion jashtëzakonisht e veçantë, po si që dihet me fillin se çfarë ka ndodhur këtë lagje, tu e pas parasysh se armiku i cili vepronte dhe forcat të UÇK-s njësit i brigadës 125 i cili ishte vendosur po në këtë lagje, ishte pa mundur do me thonë t'i denë në ndim pjestarve dhe familjarve civilve të cilët kanë qenë të vendosur në këtë lagje. Në, do me thonë, me 26 majtë të vitit 1999, forcat paramilitare, militare, ushtarake, policore, morën një ofanziv të madhe, duke vrarë më shumë se 30 civil të kësaj lagje dhe duke i djegur 400-500 shtëpi. Kjo ishte një plan i pregaditur edhe më herët, duke e ditur si mirë fillin se në këtë, po në këtë lagje, do me thonë, ka qenë strofull, ka qenë një ndër bazat kryesore të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Për këtë arsye, do me thonë, edhe kjo ndodhi sepse ishte edhe e planifikume të ndodhë për në këtë lagje. Unë edhe njerë, do me thonë, i shprej ngushëllime të gjithë familjarve të cilët i humbën të dashurit më të tyre dhe edhe njerë i shprej ngushëllime në emër të organizatës e veteranëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Në emër të familjarve të martirve të kësaj lagjeje, Islam Thaçi tha se 26 maj është një ditë e dhimbjes. Shqetësimi ynë, tha ai, mbetet fakti se deri më tani autorët e këtij krimi nuk janë vënë para drejtësisë dhe për këtë ai kërkoi më shumë angazhim nga institucionet vendore e ndërkombëtare. Gjatë luftës Lagja Tuzuz ishte njëra nga bazat kryesore të ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe luajti një rol të rëndësishëm në masovizimin e rrallave të ushtrisë qlirimtare të Kosovës për zonën e Vërinit. Prandaj kjo lagje si e tillë ishte bërë hal në sy për regjimin pushtues serb. Në muajt mars-maj 1999, në kohën kur forcat militare dhe paramilitare serbe me dhunë e shpërngulën popullatën shqiptare për në Shqipëri, Tuzuzi ishte shëndruar në një qerdhe të fuqishme për UÇK-n dhe prandaj shumica e banorëve të saj nuk i lëshuan shtëpitë tyre. Komiteti për Politikë dhe Financa ka mbajtur mbledhjen e radhës në të cilin janë shqyrtuar 4 pika të rëndit e ditës, në mesin e të cilave edhe emërtimi i rrugëve dhe sheshave në komunën e Prizrenit. Në mbledhjen e Komitetit për Politikë dhe Financa të Kuvendit të Prizrenit, në të cilën morën pjesë përfaqësuesit e grupeve parlamentare, janë përcaktuar pikat e rëndit e ditës për seancën e radhës të organit më të lartë legjislativ të komunës. Kryesuesi i kuvendit Kujtim Gashi, pas takimit tha se në seancën e radhës së kuvendit, pritet të shqyrtohen propozimi i Komisionit për emërtimin e rrugëve, lagjeve dhe të sheshave, ndërsa do të shqyrtohet edhe raporti me shkrim i zyrës së avokatit publik të komunës, si dhe do të pasoj edhe raporti për klubin futbolistik Liria, ndërsa do të shqyrtohet edhe politika arinore në komunën për periudhën 2015-2017, njofton Gashi. Po, ishte mbledhja e rregullt e Komitetit për Politikë e Financa, ku shqyrtohen 7 pika të rëndit ditës që janë propozuar, dhe që të gjitha pikat ju rekomandohen kuvendit komunës për seancën e datës 28 maj, për të shqyrtuar si pika të rekomandohen nga Komitetit për Politikë e Financa, e ku në mesin e të këtyre pika si më të rëndësishme i konsiderojmë propozimin e Komisionit kuvendit komunës për emërtimin e rrugëve të qytetit Prizrenit, lagjeve dhe fshatrave. Një punë e madhe që do të bëhet nga ky komision për 7 muaj radhazi dhe ku janë propozuar rreth 1700 emra për të vendosur në rrugët e komunës Prizren, duke përfshirë edhe gjitha fshatrat e komunës tonë.
Dhe në njëtën ko, si pik tjetër e në ditës dhe tjetë raporti i avokatit publik komunal, e cilë do të raportan për punën e ti gjatë vitit kaluar, si dhe një pik që tashmë shumë e rëndësishme për kuvendin e komunës dhe për gjithë qytetarët e veçanërisht sportistët, do tjetë raporti i klubit futbolistik Liria, të arriturat ngecit problemet që janë këtë klub dhe gjithashtu sukseset e fundit që janë evidente nga klubi futbolistik Liria. Por të njëtën ko, do të teksoj që e komiteti e rekomendoj kuvendit komunës edhe dokumentin e rritë politika verinore, një dokument që ka arën nga vetë trinjët, nga organizatet trinore, nga këshillit veprimit trinor, si pik për të rekomenduar kuvendit komunës për mirat. Anëtari i Komitetit për Politikë dhe Financa nga rallet e lidhjes demokratike të Kosovës Aziz Hodaj, fasë në takimin e sotëm, më së shumti është konsumuar koha rreth propozimit për emërtimin e rrugëve, pasi që sipas tij, komisioni nuk e ka hartuar si duhet një koncept detal rreth propozimeve të mbi 1700 emrave. Ishte një mbledhje radhës e Komitetit për Politikë e Financa, zakonisht nuk ka debate shumë, sepse këto pikët e renditës i rekomendohen kuvendit komunës për ti debatu, seancës kuvendit. Mirë po, ajo që ka u debatu më stepërmi edhe aty ku në gjithë e zonin, rreth raportit Komisionit për emërtimin e rrugëve dhe sheshve, bo një përshypje ajo lista blanko e dërguar Komitetit për Politikë e Financa pa identifikimin e sheshve, rrugëve, lagjeve, fshatrave, tjera, tjera, dhe kërkova që tjetë një raport ma konkret për e Komisionit, që dihet të adin edhe publiku se për cilin shesh, për cilin rrugë bëhet fjalë nëse bëhet një emërtim. Qështë vërteta është një numër i rrugëve edhe i sheshve, mirë po ngatrohen me qytete, me fshatra tjera, tjera, ose se ka shumë emra, bëhet fjalë për mbi 1700 emërtime të rrugëve të sheshve, nuk e di çfarë problemi do të kishte qenë për komisionin, por edhe për shërbimin teknik, që të vijë me një raport më konkret, sepse tek e fundit prej fshatrave, prej lagjeve, është bërë propozimi për secilin rrugë, si mas skemës, si mas hartës, është bërë propozimi edhe emërtimi konkret për secilin rrugë apo për secilin shesh. Do të ishte mirë që një gjë nga tillë, një raport tjetë edhe për antarët e Komitetit për Politikë e Financa, pse edhe nesër edhe në seancën e kuvendit, që të jemi ma të qartë edhe me vetë vetën, po edhe me publikun. Seansa e kuvendit të Prizrenit do të mbahet ditën e njëjtë në orën 10 dhe do transmetohet drejt për drejt në televizionin Opinion. Gjatë dy muajve të kaluar, ecma ndryshe ka hulumtuar çështjen e rrëzimit të një pjese të murit ballor të kalasë së Prizrenit, që paraqet njërin prej monumenteve më të rëndësishme arkeologjike në këtë komunë. Në bazë të dhënave të siguruara nga institucionet përgjegjëse, kjo pjesë e murit të shembur si pasojë dëpërtimit të lagështisë në brendi të strukturës së murit. Gjatë dy muajve të kaluar, ecmë ndryshe ka ulumtuar çështjen e rrëzimit të një pjese të muri ballor të kalasë së Prizrenit, që paraqet njërin prej monumenteve më të rëndësishme arkeologjike në këtë komunë. Përmes një komunikate shpërndar mediave, ecmë ndryshe thotë se në bazë të dhënave të siguruara nga institucionet përgjegjëse, kjo pjesë e murit është shembur si pasojë dëpërtimit të lagështisë nga brenda të strukturës së murit, por edhe si rezultati i materialit të dobët lidhës, që sipas zyrtarëve të Ministrisë së Kulturës, Rinis dhe sporteve nuk ka qenë cilësi së lartë. Në të njëjtën kohë, ka munguar mbikëqyrja vazhdueshme punëve restauruese, konzervuese, sa i përket shëmbjes e një pjese të murit të kalasë së Prizrenit. Ka ndollur si rezultati dëpërtimit të lagështisë në brendi të strukturës së murit e që me ndryshim të temperaturave në veçanti, ato të ulta ka shkaktuar plasaritje të brendshme dhe përfundimisht shëmbjen e tij. Sigurisht se kjo ka ndodhur dhe si rezultati materialit të dobët lidhës gëlqërë, e cila nuk ka qenë cilësi së lartë, edhe pse si e till kërkon të qëndroj se pa ku 3 vite e që në rrethana tona, disa nga kompanit pun kryese nuk po i kushtojnë rëndësi sa duhet thuhet në përgjigjen me shkrim të zyrtarëve të Departamentit të Trashëgimisë Kulturore në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Po ashtu ky departament ka cekur se punët restauruese, konzervuese kërkojnë mbikëqyrje të vazhdueshme, ashtu që çdo veprim i punë kryesi të përcillet me kujdes dhe ullëzime të domosdoshme. Ndërkësh në përgjigjen e zyrtarëve nga qendra rajonale për trashëgimi kulturore në Prizren thuat se në këtë rast më kërësaja ka qenë punëdhënëse dhe se kompetencat për të kërkuar sqarime nga punë kryesi takojnë kësaj ministrie. QRTK-ja ka theksuar se në këtë rast nuk është cilësia e punimeve shkaktari kryesor i rënjes së murit, por janë dhe faktorë të tjerë të cilat QRTK-ja i ka raportuar në Ministrinë e Kulturës, Rinjes dhe Sportit.
e cme ndryshe me 29 prill 2015, përsëri ka kërkuar nga QRTK-ja raportin e detajuar të dërguar në MKRS mbi shembjen e murit të Kalas, por deri me 25 maj 2015 nuk ka marrë përgjigje. Duke i marrë për bazë këto të dhëna, e cme ndryshe konstaton se institucionet përgjegjëse për trashëgimin në këtë rast MKRS dhe QRTK bartin një pjesë të përgjegjësisë për këtë shembje, sepse me veprimet apo mosveprimet të tyre kanë lejuar që të paraqitet një situatë tillë në Kala. Rrjedhimisht është dashur që të jenë më strikt në mbikëqyrjen e punëve restauruese konservuese në mënyrë që të evitohet çfarëdo lëshimi i mundshëm nga ekzekutuesi i punimeve. Për këto arsye, më ndryshe rekomandon të gjithë institucionet e përfshira në këtë projekt restaurues konservues të Kalas që punimet të realizohen në mënyrë profesionale, transparente, me material dhe ekzekutim adekuat, në mënyrë që të ruajnë dhe promovon vlerat e këtij monumenti dhe të mos përsëritet situata sikurse në rastin në shëmbje të murit. Në lokalet e klubit futbolistik Liria, gjatë ditës ka qëndruar këshidhin mbikëqyrës i klubit futbolistik Liria, ku ka parë nga afër listën e pagave të futbolistëve dhe stafit tjetër, pastaj listën e premive, shpërblimeve, si dhe është interesuar dhe për shpenzimet të tjera, përkatësisht të hyrat nga pagesat e klubeve të kategorive në të reja. Në fakt, raporti financiar para antarëve të këshidhit mbikëqyrës të KF Lirisë ishte prezentuar në mbledhjen e mbajtur me datë 20 maj, e ku anëtarët e këshillit kishin kërkuar që për disa shpenzime të nga afër listat dhe faturat e shpenzimeve. Këshilli mbikëqyrës kërkoi të shihet lista e pagave, pastaj atë të shpërblimeve premit, si dhe të hyrat nga pagesat e klubeve të kategorive të reja. Gjithçka është në rregull. Ne pam nga afër se cilën shpenzim, se cilën listë dhe faturë. Jemi të kënaqur me këtë transparencë, nuk kemi asnjë vërejtje, ka thënë njëri nga antarët e këshillit mbikëqyrës, Shaban Papiçi, që shoqëroi nga antarët e tjerë Don Thaçje, Musa Olloni, që po ashtu u shprehen të kënaqur me atë që pan, sa i takon specifikacionit të shpenzimeve. Ndërkohë, kryetari i klubit futbollistik Liria Mirsad Çallaku poi se Liria do të jetë për erë hapur për këshillin mbikëqyrës, si dhe subjekte tjera e opinionit në gjerë. Brenda pak ditësh, raporti financiar do të publikohet në web faqen e klubit. Për të qenë dhe me transparent, ka thënë Çallaku, thuhet në një komunikat të klubit futbollistik Liria, të nënshkruar nga sekretari Bashkim Kajdomçaj. Edicionin e lajme vazhdojmë më të tjera zhvillime nga vendi dhe rajoni. Presidenti i Kosovës, Ativete Jahjaga, po merë pjesë në samitin e procesit të bashkëpunimit të Evropës Jug-Lindore, që po i zhvillon punimet në Tiran në nënkryesimin një vjeçar të Shqipërisë. Presidenti i Kosovës Ativete Jahjaga në kuadër të samitit të krerëve të shteteve dhe qeverive të procesit të bashkëpunimit të vendeve të Evropës Jug-Lindore ka thënë se duhet të tejkalohen krizat për zhvillimin e Ballkanit. Ai u tha se shtetet e Ballkanit Perëndimor janë të bashkuar si asnjëherë më parë për të integruar në Bashkimin Evropian. Vendeve tona u duhen shumë investime dhe të gjithë e dinë se nuk ka investime në vende ku nuk ka stabilitet, ka thënë udhëheqësja kosovare, duhet se për këtë duhet të ketë më shpunim me shteteve të Ballkanit, transmeton Klan Kosova. Sipas saj, vetëm bashkarisht mund të luftohet edhe ekstremizmi dhe radikalizmi, si dhe dukuritë e tjera të këqija në Ballkan. Ne nuk duhet ta humbim momentin kur kemi arritur si vendet e Ballkanit, neve na duhet më shumë përkushtim dhe bashkëpunim mes vendeve të rajonit, tha Jahjaga. Ministri i Financave Abdullah Hoti ka pritur sot në takim zëvendës drejtorin menaxhues të Fondit Monetar Ndërkombëtar Minxhu. Një herit kjo është dhe vizita a nivelit më të lartë të FMN-s që viziton në Republikën e Kosovës. Ministri i Financave Abdullah Hoti ka pritur sot në takim zëvendës drejtorin menaxhues të Fondit Monetar Ndërkombëtar Minxhu. Një herit kjo është edhe vizita a nivelit më të lartë të FMN-s që viziton Republikën e Kosovës. Gjatë takimit është diskutuar për rritjen e bashkëpunimit ndërmjet Kosovës dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar, për zhvillimet ekonomike dhe financiare në vend, si dhe për mundësinë e nënshkrimit të marrëveshjes ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar. Ministri Hoti falendroi mysafirët për vizitën e tij të parë në Kosovë.
Kosovë dhe informoi atë për planin zhvillimor të qeverisë së Kosovës, ku sipas tij parashihen një sër masash të cilat kanë të bëjnë me zhvillimin ekonomik dhe financiar të Kosovës. Ai me këtë rast gjithashtu konfirmoi edhe një herë përkushtimin e qeverisë së Republikës së Kosovës për bashkëpunim sa më të ngushtë me FMNN, ndërsa zëvendës drejtori menaxhues i FMNN-s Min Zhu e vlerësoi lart përkushtimin e qeverisë së Kosovës dhe progresin arritur në Kosovë, ndërmë tani dhe gjithashtu bëri të ditur se vizita e tij në Republikën e Kosovës tregon përkushtimin e FMNN-s për zhvillimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar. Pas vizitës së zëvendës drejtorit menaxhues të FMNN-s Min Zhu, ekipi i misionit të FMNN-s do të fillojë negociatat për një program të ri të Kosovës me FMNN. Ky program i ri për FMNN rrit besueshmërinë e partnerëve tan dhe institucioneve financiare ndërkombëtare ndaj qeverisë së Kosovës dhe mundson hyrjen në kredi jafaqjat me kushte shumë të vulishme për të financuar projektet madhore të qeverisë Mustafa. Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë u ka premtuar qytetarëve të Luginës së Preshevës se qeveria e Kosovës do t'i siguroj tekste shqip në mënyrë që nxënësit shqiptar të mësojnë me tekste cilësore. Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë u ka premtuar qytetarëve të Luginës së Preshevës se qeveria e Kosovës do t'i siguroj tekste shqip në mënyrë që nxënësit shqiptar të mësojnë me tekste cilësore. Këto deklarata ministri Bajrami ka bërë në Luginën e Preshevës, duke u bërë kështu ministri i parë Kosovës që viziton tri komunat shqiptare të mbetura nën Serbi. Në emër të qeverisë së Kosovës, ministri Bajrami ka ofruar ndihmë edhe për sektorin e arsimit sa i përket furnizimit me tekste shkollore, përfshirjes së të rinjve tek kësaj treve dhe arsimimin publik në Kosovë, nostrifikimin e diplomave dhe sigurimin e kushteve më të mira për arsim cilësor. Fillimisht ministri ka pasur një takim me kryetarin e Këshillit Kombëtar Shqiptar, Yunus Musliu, me të cilin ka biseduar për shumë çështje që i prekupojnë shqiptarët, ndërsa bashkërisht kanë vizituar shkollën e mesme Sezai Suroi në atë komunë. Qindra qytetarë kanë bërë homazhe pranë arkivoleve dhe kanë marrë pjesë në varrimin e 8 veteranëve të ushtrisë lirimtare të vrarë në incidentet e fundit në Kumanov. Qindra qytetarë kanë bërë homazhe pranë arkivoleve të 8 veteranëve të ushtrisë lirimtare të vrarë në incidentet e fundit në Kumanov. Ceremonia ndërimit është organizuar nga shoqata e dalë nga lufta UÇK-s. Përfaqësuesi i shoqatës Xhavit Jashari para media bëri të ditur se janë ftuar përfaqësuesit e të gjitha institucioneve të Kosovës që të marrin pjesë, por asnjë nga udhëhesit shtetëror nuk është parë gjatë homazheve. Ne ju kemi bërë ftesë të gjithëve, le të mbetet në ndërgjegjen e tyre vendimi për të marrë pjesë apo jo. Këta djemi janë luftëtarë të lirisë, të tri luftërave dhe si të tillë do të nderohen, ka thënë Jashari, ish ushtarët e vrarë, po përcillen nga ish pjestarët e UÇK-s dhe brigata Shqiponja të Zeza. Në homazhe kanë marrë pjesë dhe zyrtarët e vetëvendosjes si Recep Selimi, Fisnik Ismaili, Albulena Haxhiu, Aida Dërguti si dhe zyrtarët e AK-s, Donika Akada, Jahja Luka, Time Kadria, nga PDK-ja është parë Rustem Mustafa Remi, si dhe nga LDK-ja Anton Quni. Varrimi i 8 të vrarëve në Kumanov është bërë në varrezat e dëshmorëve në Prishtinë. Ishi i dërguar i posaçëm i BE-s për Kosovën dhe ishi negociatori kryesor i BE-s për bisedimet për paqen e Kosovë, Wolfgang Petrić, thotë se është mirë që Kosova ta themeloj sa më shpejt gjykatën speciale dhe të përballet më të kaluarën, në mënyrë që të jetë përpara dhe ardhmja të jetë më e mirë. Ishi i dërguari i posaçëm i BE-s për Kosovën dhe ishi negociatori kryesor i BE-s në bisedimet për paqen e Kosovë, Wolfgang Petrić, thotë se është mirë që Kosova ta themeloj sa më shpejt gjykatën speciale dhe të përballet më të kaluarën, në mënyrë që të ecë përpara dhe ardhmja të jetë më mirë. Petrić tha se themelimi i gjykatës speciale është një çështje që bazohet në përvoja të Ballkanit, pasi të gjitha luftrat në ish Jugosllavi kanë quar në themelimin e tribunalit ndërkombëtar për krimin në ish Jugosllavi. Sipas tij është në interes të madh kombëtarën të Kosovës që të merret me të kaluarën në mënyrë që të ketë një të ardhmë më të mirë. I pyetur nëse ka qenë i nevojshme krimi i kësaj gjykate, me që me krimet e luftës është marrë dhe gjykata e Hagës, diplomati austriak thekson se është përparësi e madhe për shtetin e Kosovës që vetë i merr ato krimet të luftës dhe nuk është delikate nëse ato barten tek një organizatë ndërkombëtare. Petrić ka konsideruar se pavarësisht kundërshtimit të opozitës për themelimin e speciale, sa i thotë se nëse Kuvendi vepron në interes të Kosovës, ai duhet të votoj themelimin e gjykatës speciale.
shikues të ndëruar të televizionit Opinion, të ishin të gjitha ngjarjet më kryesore për këtë edicion informativ. Ju faleminderit për vëmendje, bashkë mirëpafshim në edicionet e radhës. Natën e mirë.